në gjysmën e dytë të shekullit të 15, refugjatët e Shqipërisë themeluan një fshat në zemër të Kalabrisë. Ungëri sot është një ndër qendrat kryesore të komunitetit shqiptar në Itali, si dhe kryeqyteti fetar i arbëreshëve të Italisë kontinentale, të cilët kanë ruajtur ritin bizantin. Lungro, apo shqiptuar në gjuhën shqipe, Ungëri, prej më shumë se 5 shekuj, ruan me zemër plot identitetin arbëresh. Simbolët kombëtare shqiptare, këtu, hasën kudo. Jo vetëm në këtë lokalitet, prej disa mija banorësh, por edhe në të gjitha fshatra tjera, ku në se cilin shesh të tyre, dominojnë buzët e Skënderbeut. Karakteristike është se në këtë vend banim, edhe veturat e policis kanë shqiponjen ton dy krenare. Historia e cila shkruhet e flitet, thot se pas zhvendosjes nga trojtë të parëve shqiptar, edhe këtu në Lungro, gjetën një pritje të mirë në feudet kalabreze të Geronimo San Severino, gjegjësisht e princi Bisignanos që ishte i martuar me Irena Kastriotin, mbesën e Gjergj Skënderbeut.